Ti bje, unë, ti isha ti, unë do t'i bisha për ditë, ta, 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 për ditë do të zisha me të, vetëm me i dhënë ti forcë vetës. Por jo që ti kërkosh ti sqarime ati, kanë maru sqarimet, mira o ti e kështu e ti ashtu, e ti e tana të zezat, e, o mirë femra që të merë ty. Po që je tipi ftohtë Ersi? Ë? Jam. Kjo, po jo, më se si je ti, po që je ti me tipin e ftohtë? Ti, ne kemi bërë Ah, po. muhabet që dy ditët e para. Te Marrëdhënie, akuariumi. po them, unë e kam problem, unë e kam Po qa problemi? unë e kam problem. Si je Mua tipi ma ftohtë? kam vënë në dukje partnerët e mi. Nuk je tipi Kush ta ka ftohtë. vënë dukje? Partnerët e mi që jam njeri i ftohtë. Ja. A, si lloj njeriu i ftohtë, nuk e di ç'a tipi të ka qellu përpara që s'ka ditë me nxjerr pjesën tate, po ti s'ke lidhje. Unë të kam, le të themi, shoqe, e ne s'kam pa ftohtësi nga ty, jo ma njoni që do me të njoftë, është duke Po të ju folë, jeni duke njoft para, flirtuar. jeni njoft para Jo, në ore, përputhen? këtu. A jeni njoft Jo, këtu? jo, jo. Unë këtu ke akuariumi, unë takon për ditë herën e parë. A, te akuariumi. Mateo, kush janë njerëzit që do zgjidhet i takoj edhe pas bigut? E ke një, e ke menduar? Ja, Joela. Kur të vish Milano, Mateo? Mali, Stenaldo, ka shumë. Tani. Sa, tani unë absolutisht për mirë ditore. Me ulën tavolinë me tani nuk flet fare. Ka shumë. Tamam, flet veç Po e tani. ka, kështu janë Unë tanit edhe jashtë i them, o tano, po pushore të flasë, unë po pushore të raqmet. Ty, po të kisha taku. A, po ty do të vija këtë dyqani luleve, kur mos kisha ç'a të bëja. Po, edhe Marr unë do abonohesha në informacione- Marr palestrën tënde. informacione konfidenciale Sa për shoh kam mirin. unë, si puna jote për shembull që kanë lokal, kanë dyqan, kanë jo, s'kan Selina, ç'a bëj, i parkohen te lokali Të aty. bëj një pyetje. Po, erdhe thotë, shishi që erdhe. Të bëj Mirë një se të pyetje vish. tani. Shtohesh dhe ti ke grupi, po. Sa lule.